Ky është horoskopi për sot këtu në Gota News. Dashi, një lajm I mirë ka për t'ju lumturuar dhe në të njëjtën kohë duhet të vendosni se çfarë të bëni. Jo gjithmonë keni mundësinë për raste të tilla. Janë hapur rrugë të reja dhe konsiderojeni këtë mundësi si mënyrën më të mirë për një të ardhme. Demi, një periudhë pozitive për ju dhe dita ju premton shumë momente emocionuese. Keni kohë që përpiqeni për këtë ditë. Shumë herë merrni jetën me frikë dhe nuk bëni të ecni më tej, por ditë të tilla si kjo e sotme ju inkurajojnë për më tej. Binjakët, jeni mjaft të përqendruar te biznesi juaj dhe ai është problemi më kryesor për ju. Mendoni se si mund ta çoni përpara. Megjithatë, diçka do lëvizë dhe pesha e përgjegjësisë do ju krijojë nervozizëm. Bëni kujdes me financat. Gaforia. Idet tuaja do të vlerësohen shumë sot. Nuk do e ndjeni, por megjithatë do t'ju vinë shumë spontanisht dhe do të shprehni lirshëm në vendin dhe kohën e duhur. Mos lejoni të ndërhyjnë të afërmit tuaj, pasi mund të komplikojnë situatën. Luani, keni qenë mjaft I qartë dhe I drejtë për drejtë, dhe kjo ka bërë që kohët e fundit të merrni përfitimet e merituara. Në të kaluarën nuk keni pasur këtë sukses, por gjërat ndryshojnë dhe jeni zhvilluar më tej. Vlerësojeni te vitja këto ndryshime. Virgjëresha, gjithmonë jeni treguar tepër të gatshëm për të ndihmuar të tjerët dhe sot duhet ta tregoni veten se ende mund ta bëni këtë gjë me një mik, I cili ka nevojë për ndihmën tuaj. Do të jetë ditë e lodhshme, por do të merrni kënaqësinë e falënderimeve dhe mirënjohjes. Peshorja, nëse doni të tregoheni shumë besnik në detyrën tuaj, duhet eliminoni disa detaje të vogla që ju humbi kohën e çmuar. Kushtoni shumë rëndësi gjërave të cilat duken pa rëndësi dhe ju fusin në mendime të thella. Mundohuni të mos I kushtoni shumë nga koha juaj. Akrepi, jeni treguar mjaft të rep me një person dhe këtë e keni bërë me shumë keqardhje. Jeni detyruar ta bëni me vetdije të plot, por në fund të fundit ka për t'ju falënderuar, pasi sot ka pasqyruar veten ashtu si ju keni dashur. Shigjetari, nëse doni që gjërat të shkojnë siç doni, duhet të lini të rrjedhin vet, nuk duheni imponuar apo të shtyni me zor. Ju mund të jepni një kuptim situatës, vetëm duke investuar nga vetja më të mirën e mundshme. Britjapi, jeni duke justifikuar veten për të shpëtuar nga angazhimet të caktuara, por sot duhet të përballeni vetë dhe të dilni zot. Duhet të jeni të durueshëm dhe jo të shpërtheni në momentin e parë. Merrni përgjegjësi që ju takojnë. Ujori, nëse sot do të mbani një fjalim, do ju duhet të tregoni kujdes me fjalët që do të thoni dhe të përpiqeni të mos fyeni askënd me kuptime të dyfishta. Do të jeni të rrethuar nga njerëz të cilët nuk ju duan, kështu që bëni kujdes të tregoni maturi. Peshqit, keni rrezikuar shumë dhe në disa pika ju ka dalë situata nga duar, por jeni në kohë për ta rregulluar. Kjo nuk do të thotë që nuk do të keni sukses, përkundrazi, do ju ndërgjegjësoj dhe do të ecni akoma edhe më mirë përpara. Për më shumë video të tjera, mos harroni të na bëni like dhe subscribe në GotaNews Albania.